Marrëdhënia e Eglit dhe Gjestit që pas rikthimit të banores në shtëpi ka pasur ulje dhe ngritjet e veta. Teksa banorja kërkon që të qëndrojë në distancë, duket se Gjesti po tenton të krijojë një raport të afërt me të. Ai sot tha se veprimet e tij nuk janë shenja pajtimi, por se kërkon që të kenë momente pozitive dhe mos e shohin njëri-tjetrin me inat. Sipas Gjestit, Egli ka hyrë me mllef. Nga ana tjetër, Egli tha se po tenton të mbrojë veten, por nuk ka urrejtje për Gjestin. Ajo po ashtu shtoi se ndjenjat e saj për Gjestin nuk janë thjesht fiksim. Veprimet e mia nuk janë shenja pajtimi. Po të doja do të flisja me të. Dua që të kalojmë mirë, ta shikojmë njëri-tjetrin mirë. Ndiej mllef nga ajo, dyshoj që ka qenë thjesht fiksim. Nuk kemi nevojë që ta shohim me inat njëri-tjetrin. Nuk është se unë nuk bëj dot pa Eglin. Nuk është se nuk mundem pa Eglin dhe Egli nuk mundet dot pa mua. E kam pranuar që jemi puthur, por nuk është ndonjë gjë, deklaroi Gjesti. Nga ana tjetër, Egli kthehet me këto fjalë, Nuk i bën më përshtypje asgjë. Unë jam një natyrë që nëse thuhet një gjë për të qeshur apo bëhet një gjest gazmor veçanërisht me një njeri që kam ndjerë dhe kam qeshur, nëse më ka ardhur për të qeshur, kam qeshur. Nuk kam pse të kem turp. Unë urrejtje nuk kam, nuk kam dashur të ushqej veten me urrejtje. Dua të krijoj një barrierë mbrojtëse për veten. I kërkoj të më qëndrojë larg, të mos kemi shumë raport. I them Gjestit që nëse jam kthyer, unë fitoren e kam marrë kur kam dalë. E kam fituar veten dhe një herë kur kam hyrë, kam rihyrë për t'u treguar vajzave që mund të ringrihen dhe nuk është ai fundi. Unë nuk kam asnjë imazh për të rregulluar. Unë këtë vetëm kam dashur, deklaroi ajo. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.